Ky është Zoti im. Thuaj Allahu është një. S'ka Zot tjetër përveç Ti. Allahu është El-Samed, ai i cili të gjithë kanë nevojë për të. Të gjithë i përgjërohen, të gjithë doletohen përpara Ti, të gjithë trokasin të dyert dhe të portat e Ti. Të gjithëve ai ka vendosur shpirtin. Ai ka krijuar, ai furnizon. Të gjithë kanë nevojë për të. Askush nuk mund të pa Allahun pa Zotin e gjithësisë. Më i forti, edhe më i pasuri, edhe ai që ka më shumë njerëz. Të gjithë janë të varfër përpara Allahut të lartësuar. Dhe ai s'ka nevojë për askënd. E kjo është madhështia e Allahut. Ai s'ka nevojë për askënd. As ka lindur kënd, dhe as është i lindur, dhe me atë askush nuk është i njëjtë, dhe me atë askush nuk është i barabartë. Kjo është Zoti. Erdhën për ta sfiduar të dërguarin e Allahut të lartësuar dhe për të kuptuar se kush ishte Allahu, Zoti që adhuronte Muhamedi dhe besimtarët, dhe zbriti, erdhi Xhibrili me katër rreshta, me katër citate që e kemi në surën Kul huwallahu ahad. Kjo është Allahu, kjo është Zoti që na adhuron. Mirë, çfarë ka ndodhur me të tjerët? Çfarë ka ndodhur me të tjerët? Kanë lënë projektin mes rrugës. Të tjerët kanë lënë projektin mes ose kanë devijuar gjatë rrugës. Kujtoni ju, dhe unë jam i bindur që secili prej jush e ka dëgjuar qoftë një herë të vetmen në jetën e tij. Mirë, por dakord ti beson më valla, por më thuaj çfarë të besoj? Ngati jam baj. Njëri më thot boj till, tjetri më thot boj këtill. Ngati jam baj, 100 fe, 1000 fe. Ngati jam baj. Shikoj atë fe e cila ka çuar projektin deri në fund, procesin, deri në fund.